Zonja dhe zotrin të nderuar, ju përshëndesim dhe uroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Aksidentet e shkaktuar nga kablot e zhveshur të energjisë elektrike apo edhe kabinat elektrike të hapura nuk kanë qenë të rrallë. Vetëm para pak ditësh në zonën e spitalës në Durrës një elektricist humbi jetën teksa ishte duke punuar në një shtëpi. Ndërkohë që në muajin mars njëri 16 vjeçar mbeti i vdekur nga kontakti me ujin dhe kablot e zhveshur në rrugë. Të gjitha këto raste dëshmojnë rrezikun që paraqet mungesa mirëmbajtjes së rrjetit shpërndarës të energjisë elektrike, megjithatë gjendja vijon të mos ndryshojë. Shumë segmente të linjeve elektrike në qytetin e Durrësit, si në lagje qendrore ashtu dhe në ato periferike, janë në gjendje të mirueshme. Të prishura, të amortizuara dhe gjysmë të rënë, ato janë një kërcënim i përhershëm për jetën njerëzore. Aksidentet nga rënje në kontakt me energjinë kanë qenë të shpeshta në qytet dhe periferi. Në muajin mars, i 16 vjeçar ka humbur jetën në kontakti me linjet e shtrirë toksore në afërsi të sipërfaqes. Para disa ditësh është njoftuar se edhe një elektricist ka rënë viktimë kontaktit me korrentin. Sipas policisë, me datën 26/8/2015, në lagje numër 15 në Durrës, ka ndruar jetë shtetësi AI 47 vjeç, banues në Durrës, punonjësi OSHE. Shtetësi më sipër ka qenë duke punuar në banesën e një shtetësi, ku nga pakujdesia ka rënë në kontakt me tensionin e energjisë elektrike. Materiali i kaluar prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës për veprimet e mëtejshme si ngjarje aksidentale. Duke u nisur nga gjendja ekzistuese e transmetimit të energjisë tek konsumatori, nëse nuk nënhyet, aksidentet e rënda mund të jenë edhe më të shpeshta. Tashmë ka filluar që të vërehet dhe fenomeni i kthimit të pemëve në shtylla elektrike. Në zonën e Kodrëvilës, një linjë energjie është bashkangjitur mbi një pish. Jashtë çdo kushti teknik, linja kalon rrugën dhe mbetet mbi një tjetër pish. Kablot janë atmosferë dhe mund të dëmtonin veprimin e gjendjes atmosferik ose edhe mekanik të ndonjë keqbërësi të zakonshëm. Banorët janë të rrezikuar për fatin e tyre të fëmijëve që luajnë çdo ditë nën këtë rrezik të përhershëm. Kena fëmijë të afër, pallati është komplet nga dy krahë, shikoni vetë është me fëmijë. Edhe një gabinë elektrike aty mbushet me ujë, nuk e di kush i ka këto kanalizime, po. Ka s'ka përgjegjësi shteti në çështje elektrike për këtë problem? O zotri, po se bon, nuk e ka bërë baba im, po normal që duhet të ketë përgjegjësi, se një gjë që shtrohet ka një kryesor ke puna. Kush i bën këtë punë? Normal që nisë elektriku, tani nuk e di. Ju shikoni vetë, a dhe njësim i thënë me bo, gjdo pe me bo ka i shtyllë tensionin pe. Problemi sigurisë e jetës qytetarve duhet jetë në konsiderat si të institucioneve shtetërore përgjese, ashtu duke përfshirë ato të sigurisë teknike, ndërsa investimet në këtë infrastrukturë duhet të jenë të menjëhershme. ...10.666 vizitorë janë regjistruar në 5 mujorin e fundit në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, ndërsa 7.800 kanë parë nga afër amfiteatrin e qytetit bregdetar. Pjesa më e madhe e vizitorëve kanë qenë nxënës të shkollave të ndryshme të vendit dhe rajonit, ndërkohë që të shumtë kanë qenë edhe turistët e huaj. Në Muzeun Arkeologjik të qytetit të Durrësit ka pasur një fluks të madh vizitorësh këtë vit. Në 5 muaj, pas rihapjes së sallave të muzeut, numri i vizitorëve ka arritur në rreth 10.666 persona, si dhe rreth 7.800 vizitorë në amfiteatr. Krahas tyre ka patur edhe një numër të madh nxënësish, të cilët u janë krijuar kushte për të njohur me vlerat e ndërkulturore të qytetit dhe edukimin e tyre shumë dimensional. Rreth 5 muaj, duke nisur nga prilli dhe këtej, ne kemi statistika për numrin e vizitorëve të cilët kanë ardhur në Muzeun Arkeologjik, i cili i kalon 10.000, më saktë 10.666. Gjithë këta vizitorë kemi bëjmë me vizitorë të huaj dhe vendas, por ne kryesisht kemi punuar dhe me edukimin e brezave të rinjë, dhe kemi marrë masat që në shkollat të cilat kanë qenë të mirë organizuara për të vizituar dhe brezi i ri të njihet me vlerat e trashëgimisë kulturore, me pasurinë tonë kombëtare. Drejtori Lako thekson se çmimet e biletave janë të njëjta si për vizitorët vendës, ashtu edhe për turistët e huaj, dhe se për vizitat të objekteve kulturore historike, muze, amfiteatr, këto bileta shërbejnë si paketa turistike, ndërsa vizitat në terma janë pa bileta. Bileta është e njëjtë si për të huaj dhe për vendasit, është 400 lekë të reja, por viziton të dyja monumentet. Me 400 lekë të reja, në qoftë se e pret biletën në Muzeun Arkeologjik, po me ato bilet shkon dhe në amfiteatr.
Pra, përfshihen është paket, muzeu bashkë me amfiteatrin. E njëjta gjë ndodh në amfiteatr. Në qoftë se vizitori paraqitet në amfiteatr, merr biletën dhe me këtë bilet 400 lek viziton dhe muzeun arkeologjik. Dhe mund të në bazë dhe të kohës që ka. Po me atë bilet mund ta vizitoj edhe një ditë më mbrapa ose në ditët në vazhdim. Në Muzeun Arkeologjik të Durrësit janë zhvilluar dhe një serve përmtarish kulturore e historike me pjesëmarrje të forumeve artistiko-kulturore të vendit. 95 të rinjë janë nështruar testimit të përgatitjes për të qenë në të ardhmen nxënës të shkollës mesme sportive Benardina Qeraxhia në Durrës. 60 prej tyre do të pranohen për të vijuar studimet në disiplinat të ndryshme të edukimit sportiv në këtë institucion arsimor. Testimi do të vijojë edhe në ditët e ardhshme. Në prag të fillimit të vitit trimësimor, në shkollën e mesme sportive Bernardina Qeraxhia, janë duke u zhvilluar konkurset e përzgjedhjes elementeve të talentuar. Ditën e mërkurë është zhvilluar konkursi për rreth 95 të rinj, prej të cilëve do të përzgjidhen 60 nxënës që do të mbushin bankat e klasave të para sportive për futboll. Drejtori i kësaj shkolle Artur Velej thotë se konkurrimet do të vazhdojnë edhe në ditët në vazhdim për disiplinat e tjera sportive si ato të lojrave me dorë e tjerë. Këto konkurime fillojnë me specialitetin e futbollit, që janë dy ditët e para, data 1 dhe 2. Pastaj me datë 3 kemi konkurimet për specialitetin e atletikës. Me datë 4 kemi për lojrat, voleybol dhe basketbol. Sot jemi në fushën e futbollit, ku konkurojnë rreth 95 konkurent për të hyrë në shkollën tonë. Nga këto ne mund të marim, do të formojmë dy klasa futbolit, që janë afërsisht 60 student. Pjesëmarrja është shumë e lartë, duket që ka edhe sportista cilësor, që premtojnë që të kenë një tardhme në futbolin tonë. Nga kjo shkollë kanë dalë nërvite sportistë të talentuar që kanë bërë emër duke ngritur lart dhe vlera tona kombëtare. Bimët narkotike vijojnë të mbulojnë në çdo sipërfaqe e toke e të lirë, veçanërisht në zona disi më të izoluara rurale, pavarësisht një aksioni kombëtar që ka nisur policia në shtetit. Fenomeni sa vjen bëhet edhe më i pranishëm në zonën e Krujës, gjatë muajve të fundit janë zbuluar dhe asgjësuar me mira rrëmb bim narkotike. Megjithatë, kultivimi i saj vazhdon. Një ditë më parë uniformat blu zbuluan edhe 1500 rrëmb të tjera, duke asgjësuar ato me djegje. Efektivat e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit kanë zbuluar dhe asgjësuar 1500 rrëmb bim narkotike, të llojit cannabis sativa. Bimë narkotike është gjetur në 12 parcele të ndryshme në fshatat Larushk dhe Zall të Krujës. Burimi zyrtare të drejtorisë policisë në qarkun e Durrësit bëjnë të ditur se në dhim të operacionet të një pasnjëshme për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike, janë goditur dy raset kultivimit të bimëve narkotike. Parcelet e mbjella me bimin e ndaluar u zbuluan në Larushk dhe Zall, duke ndërhyrë më njëherë për asgjësimin e tyre me anë të djegjes. Në të dy fshatet u zbuluan 1500 rrëmb bimë narkotike, ndërkohë burimet policore saksojnë se në momentin e konstatimit të bimëve narkotike, uniformat blu kanë pikasur disa persona të paidentifikuar, të cilët janë larguar me shpejtësi. Sipas burimeve, personat ishin të armatosur dhe gjatë largimit armët i kanë hedhur në ferra. Policia ka bllokuar armët, dy pushte modelit 56, njëra prej cilëve ishte edhe pushë sniper. Burime zyrtare policore bëjnë të ditur se ka filluar procedimi për veprën penale të kultivimit të bimëve narkotike dhe të prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve luftarake dhe municioneve. Njëkohësisht grupi hetimor i ngritur është duke punuar për identifikimin dhe kapjen e dy personave që ishin duke mbrojtur parcelat me bimë narkotike. Partia Popullore Europiane ka vendosur të ofrojë mbështetjen dhe ekspertizën e saj për hartimin e programit qeverisës të Partisë Demokratike. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha, i cili ndodhet në Bruksel për të marrë pjesë në punimet e asamblesë politike të Partisë Popullore Europiane, është takuar me një numër zyrtarësh të lartë europian, ku edhe ka marrë premtimin e tyre për hartimin e një alternative më të mirë qeverisës për popullin shqiptar. Basha ka ndarë me zyrtarët europian edhe shqetësimin për gjendjen e krijuar në vend nga kriza ekonomike dhe qeverisja e korruptuar e dyshes Rama Meta.
Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë në Asamblenë Politike të Partisë Popullore Evropiane, e cila pritet të votojë edhe kërkesën e Partisë Demokratike për të bërë antare me të drejtat e plota. Emigracioni ka zënë një vend të rëndësishëm në ditën e parë të punimeve të kësaj asambleje. Kritika të ashpra kanë ardhur nga përfaqësues gjerman të Asamblesë Politike të Partisë Popullore Evropiane, të cilët kanë vënë pa faktin se në Gjermani ndjehen pasojat e humbjes së perspektivës së qytetarëve shqiptar, si pasojë e zhbërjes së standardeve demokratike në Shqipëri, gjë të cilën Basha e ka denoncuar prej muajsh në Partinë Popullore Evropiane. Në njoftimin e lëshuar me këtë rast, Partia Demokratike thekson se keqqeverisja që ka çuar në krizë ekonomike, korrupsioni, promovimi I personave me rekorde kriminale në postet më të larta drejtuese, që nga parlamenti, qeverisja vendore, administrata, policia e të tjerë, janë shkaqet kryesore të rritjes galopante të numrit të azil kërkuesve shqiptar në Gjermani. Ndërkohë, eurodeputetët e kanë konsideruar tejet shqetësues një numër kaq të lartë azil kërkuesish për një vend që ka statusin e kandidatit për antarësim në Bashkimin Evropian. Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, gjatë pjesëmarrjes në punimet e Asamblesë Politike, është takuar me presidentin e Partisë Popullore Evropiane, Joseph Doll, kryetarin e Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, Elmar Brok, eurodeputetët Kukan, Flakenstein, Rubik dhe zyrtar të tjerë të lartë evropian. Njoftimi I Partisë Demokratike thekson se procesi zgjedhor I 21 qershorit, ku zgjedhësve ju mohua nga dyshja Rama Meta të shprehnin lirshëm vullnetin e tyre, blerje e votës, presionet ndaj administratës, votuesve dhe institucioneve, mungesa e vullnetit nga ana e mazhorancës për të zbatuar marrëveshjen e dekriminalizimit dhe kandidimin në zgjedhje I personave me rekorde kriminale, ishin disa prej shqetësimeve kryesore të ngritura në këto takime. Partia Demokratike theksoi Basha do të ketë së shpejti gati programin e saj qeverisës, e cila do t'i jap zgjidhje situatës së rëndë ekonomike në vend, zhbërje së standardeve demokratike e do të kthejë shpresën qytetarëve që ta shohin të ardhmen në vendin e tyre e jo ta shohin si rrugëzgjidhje emigrimin. Basha ka marrë mbështetjen e presidentit Doll për të ofruar ndihmën e Partisë Popullore Evropiane për programin qeverisës të demokratëve. Ndërkohë më njëherë pas përfundimit të punimeve të Asamblesë Politike të Partisë Popullore Evropiane, eurodeputetja Doris Paki është përgjigjur interesimit mediave ku pati edhe kritika të ashpra për gjendjen e krijuar në vendin tonë. Së pari ajo ka theksuar se ka persona që nuk kanë asnjë vlerë për të mbajtur poste në Shqipëri dhe socialistët ju kanë dhënë poste publike. Eurodeputetja Pak ka vënë dukje faktin se në gjendjen që është Shqipëria po vuan. Zonja Pak, ju keni qenë shumë kritike në Asamblenë Politike të Partisë Popullore Evropiane për situatën në Shqipëri. Pse? Me ikuti, il faut regarder la réalité. On a beaucoup de gens qui... Mjafton të shohësh realitetin. Ka persona që nuk kanë asnjë vlerë për të mbajtur poste në Shqipëri dhe socialistët ju kanë dhënë poste publike. Ka bashkia që rezultojnë të akuzuar dhe ndoshta të gjykuar për çështje kriminale në të shkuarën. Në këtë legjislacion të Parlamentit Shqiptar ka shumë persona që kanë një të shkuar kriminale. Nuk bëhet kështu politika. Qytetarët humbasin një gjë të shtrenjtë, besimin. Është për këtë arsye që mbështet zoti Basha që e ka denoncuar këtë situatë. Zoti Rama është një regjizor I mirë. Ai di si të prezantohet dhe të shpërqendrojë vëmendjen, duke bërë të harrohet se çka bën nga mbrapa. Është ai që I ka vënë këta njerëz në këto poste. Dhe kam mbrojtur të tilla kandidatura. Për këtë arsye u shpreha me tone kritike në Asamblenë Politike dhe thash që duhet ndihmuar zoti Basha për luftën e tij për një politikë të pastër, për një Shqipëri të denjë. Pra, për ju ka një lidhje të pushtetit me krimin gjatë kësaj qeverisje. Po, qytetarët e dinë dhe ambasadorët e Bashkimit Evropian në Shqipëri duhet ta dinë. Ata duhet të jenë shumë preciz mbi këto fakte dhe t'ua raportojnë ato kryeqyteteve të tyre. Prandaj nuk mjafton që e thot vetëm zoti Basha këtë. Mund të thuhet që këto denoncime vijnë nga opozita, por çështja është se nuk është vetëm opozita që I njeh këto fakte. Qytetarët vetë I njohin mirë, ndaj zoti Basha meriton mbështetjen tonë. Sipas jush, rritja e azil kërkuesve shqiptar në Gjermani shpjegohet me përkesimin e situatës në vend, apo jo? Po, Basha I është referuar shifrave në rritje të azil kërkuesve shqiptar në Gjermani. Shtrohet pyetja përse? Ekziston një klim shumë e vështirë për personat që nuk janë në të njëjtat parti në të njëjtin pushtet, apo që nuk ndajnë të njëjtat qëndrime me pushtetin.
Ndaj Basha duhet mbështetur, por jo për një çështje solidariteti midis partive tona politike, por për një politikë serioze dhe të qartë për Shqipërinë. Nëse do të kishte persona me të shkuar kriminale në gjirin e demokratëve, unë do ta kisha denoncuar me të njëjtën forcë. Por deri tani më rezulton që personat me të shkuar kriminale gjenden në gjirin e socialistëve. Në këndvështrimin tuaj, pse Angela Merkel nuk i kushtoi shumë vëmendje Ramës gjatë samitit të Vjenës? Pse nuk e takoi ajo Ramën? Kancelaria Angela Merkel ka punë të tjera për të bërë, nuk bëhet fjalë për një histori dashurie këtu. Ajo është shumë e zënë dhe nuk ishte e nevojshme që të takoj në mënyrë të veçantë Ramën. Kjo shihet kështu në Shqipëri në fakt, dhe jo në krye qytetet e tjera. Dhe kjo sepse Rama thotë që ai dhe kancelaria gjermane formojnë një çift, sigurisht jo në dashuri, por që kanë afrimitet dhe vlerëson njëri tjetrin. Unë shpresoj që Angela Merkel të shohë problemet në Shqipëri dhe t'ia thotë Ramës. Dhe për këtë arsye Basha duhet të dëgjohet dhe mbështetet nga liderët e Partisë Popullore Europiane, sepse Shqipëria po vuan. Nuk është Partia Demokratike që po vuan, është Shqipëria që po vuan me një situatë të keqe për të cilën sapo folëm. Où sont les problèmes en Albanie? Dy ditë para aksionit për pastrimin e krye qytetit, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i mlodhi në një takim administratorët për të përcjellë porositë e fundit për këtë nismë e cila është edhe një test për ta. Kryebashkiaku Velia i sqaroi se ky aksion vullnetar është i nevojshëm pasi Tirana është mbrapa me pastrimin. Më tej ai shtoi se kompanitë e pastrimit do të jenë në punë për gjatë 24 orëve në datën 4 shtator. Unë e di që ka shumë qytetarë cilë thonë ne e paguajmë taksën e pastrimit, pse duhet dalim ne në aksion vullnetar? Sepse jemi shumë mbrapa me pastrimin. Edhe Gjermanët e paguajnë taksën e pastrimit, me gjitha të sa herë që lind nevoja, bëjmë punë vullnetare. Edhe Amerikanët dhe Anglezët dhe kushdo tjetër. Ndaj dhe unë besoj që taksa modeste, 450 lek që paguajnë çdo familje, krahasuar me punën gjigande dhe monumentale që duhet për të hequr papastërtit nga Tirana, nuk është në përputhje. Dhe kur nuk do të avokojmë rritjen e taksave, po sigurisht që do avokojmë rritjen e kontributit qytetar, dhe kjo është arsye pse do të kërkojmë edhe ndihmë vullnetare nga qytetarët. Megjithatë, me që jemi te kompanitë, do kërkoj të gjithë kompanive që kanë kontrata me qytetin, që në ditën e pastrimit duhet të shumëfishojnë forca, të nxjerrin të gjithë flotën e tyre dhe gjithë mjetet gjatë gjithë ditës për të ndihmuar në secilën prej lagjeve dhe njësive administrative ku ju keni kontratën tuaj. Dhe tjeni në dispozicion të administratorve që do të drejtojnë dhe shtabet e pastrimit në njësit e tyre 24 orë. Pra në qofë se për qytetarët aksioni fillon në orën 9 dhe zgjat disa orë, për gjithë kompanitë e pastrimit aksioni është 24 orë atë ditë, pasit konsultohen me drejtuesit e njësive administrative, me administratorët, për të piketuar të gjithë vendet që ka nevojë për ndërhyrjet më emergjente dhe ku duhen dhe mjetet mekanizuara, që sigurisht një qytetar me duar dhe me doreza nuk mund t'i lëvizë ato mbeti. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri në një deklarat për shtyp pas mbledhjes së qeverisë deklaroi se nga kontrollet e kryera kanë rezultuar të rrezikshme 62 zona minerare ku do të ndalohen aktivitetet ilegale që rrezikojnë jetën e banorëve. Gjiknuri theksoi se do të pezullohet shfrytëzimi minerar në një pjesë të zonës D në Bulqisë dhe do të revokohen 18 leje minerare. Pas tragjedisë së fundit të minierën e Selishtës në Dibër, ku humbën jetën dy kushërin, sot Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka bërë publike miratimin e 62 zonave të rrezikshme minerare. Në një deklarat për mediat pas mbledhjes së qeverisë, Gjiknuri tha se lejet minerare mbi zonat e rrezikshme do të revokohen. Qeveria miraton 62 zonat e rrezikshme minerare, në këto zona nuk do të lejohet aktiviteti minerar, po ashtu ndalohet aktiviteti minerar në një pjesë të zonës D në Bulqisë. Lejet minerare mbi zonat e rrezikshme do të revokohen. 18 leje rezultojnë pjesërisht ose plotësisht në territorin e rrezikshëm. Për caktimi i zonave të rrezikut, rrit sigurinë e minaturve, ka thënë Gjiknuri, duke shtuar se objektivi mbetet rritja e sigurisë në punë.
Ndonë se duke si paradoks, por në fakt ajo është shumë e vërtet. Zona e Dumres, pavarësisht liqeneve të panumër që ka, vuan furnizimin e munguar me ujtë pishëm. Të gjitha fshatrat e zonës ankohen për furnizimin e paregullt. Kjo ka dëmtuar si cilësinë e jetës së banorëve, ashtu edhe potencialin e shfrytëzimit të bukurive natyrore të Dumres për qëllime turistike. Muajt e nxehtë të verës 45.000 banorët e zonës së Dumres po i kalojnë me mungesa të theksuara të ujit të pishëm. Në linjë telefonike, kryetari i bashkisë Arif Tafani thotë për Best Channel se situata është kritike. Banorët shprehen se mezi furnizohen gjysmë ore në ditë, ndërsa theksojnë se në shumë vende tubacionet e ujit të pishëm janë të dëmtuara, ku banorët e veçantë vadisin tokat bujësore dhe askush nuk ndërhyn për t'i ndaluar. Dhe ç'a ujit i kemi ne? Uji pishëm s'ka, uji vaditje s'ka. Ç'a do kemi ne? Kemi ne uji, jo, i hem ditë i herë 24 orë uji. Ne do kemi një gjysore, uji 24 orë. Edhe ajo është shumë pak. Ta rregulloni me ato tubat, për shembull. Po çoje 2-3 orë, jo gjysore uji, ç'a të bëjmë me gjysore uji? Ç'a të bëjmë? Ne s'mojim të paguar për pi ujë. Vjen, sa të ndonë, e rëthunim 3 gjithë, 3 që e këtë vjen, ne jo, vazhdojnë 20 minuta ma me ordorë, po, të kohatë. Më rënduar kjo situatë paraqitet në lagjin Gradisht, Trojas dhe në fshatin Dragot. Madje në Dragot, ujësjellësia ende nuk është vënë në funksionim dhe banorët ende mbushin ujin në përpërrenj. Rezervuari i Rajcës në zonën e Elbasanit përdoret nga një numër fshatrash si për vaditjen e tokave buqësore, po ashtu edhe për ujë të pishëm. Por muajt e fundit, pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të vetbanorëve, rezervuari është kthyer edhe në vendin e hedhjes së mbetjeve urbane. Kjo ka sjellë rritjen e nivelit të ndotjes së ujërave të rezervuarit, si edhe rritjen e rrezikut për shëndetin e njerëzve dhe të kafshëve. Rezervuari i Rajcës ka një ndotje tepër të madhe. Aty derdhen ujet e zeza të fshatit Rajc. Gjithashtu firmat dhe banorët e papërgjeshëm kanë hedhur rrethi plera dhe inerte. Njësia vendore e Rajcës dhe me konkretisht administratori i saj, Ilir Balla, i cili shmanget kontaktit me gazetarin dhe nuk prononcohet mbi problemin më të madh që ka kjo zonë. Ky rezervuar shërben për vaditjen e tokave bujësore të gjithë zonës. Dikur vite më parë, kur u premtua pastrimi total i rezervuarit nga plerat dhe inertet, dhe se ujet e zeza nuk do të derdhin më në ta. Madje u prezantua dhe projekti për rehabilitimin e tij, por gjithçka mbeti në letër dhe u harrua shumë shpejt. Ky rezervuar po degradon dhe po kthehet në burim infeksionesh për njerëzit dhe peshkun. Për nxënësit e arsimit të mesëm në zonën e Bradasheshit, ky vit i ri shkollor do të fillojë në mjediset e reja të gjimnazit sapo ndërtuar. Godina e re ka hapësirat mjaftueshme për 24 klasa, ku do të ulen afro 700 nxënës. Ndërkohë, gjimnazi i ri është i pajisur si me mjediset e nevojshme sportive, ashtu edhe me sistem të përqendruar ngrohje për ditët e ftohta të dimrit. Në fshati Katundi Rish, komuna e Bradasheshit ka përfunduar ndërtimi gjimnazit të ri. Në të do të mësojnë 700 nxënës nga fshatrat e kësaj ish komune. Fondi Shqiptar i rajoneve ka investuar 164 milion lekë të reja për ndërtimin e shkollës, e cila përfshin 24 klasa, 4 kabinete, palestrën, papafingon, dy kënda sportive si të ndryqimin e jashtëm të tyre. Projekti i shkollës ka edhe ngrojen me kaldare të gjitha ambienteve të shkollës, madje dhe të palestrës. Ndryshe nga shumë godina të reja të ndërtuara, shkolla do ketë brenda territorit të vet 3000 metra katror gjelbërim, sistem të kanalizimeve dhe ujë të pishëm 24 orë. Kaldaja e cila do të shërbej për ngrojen do të jetë e furnizueshme me peleta druri. Shkolla do të hapet këtë vit të ri shkollor dhe tashmë mbetet vetëm ajo që të kompletohet me bazën e nevojshme materiale si tavolina, karrike e tabela, të cilat janë të porositura nga Bashkia e Elbasanit. Punimet për ndërtimin e kësaj shkolle nisën në dhjetor të vitit 2013, por nga cilësia e punimeve dhe ambientet që ka shkolla, ajo është cilësuar nga titullarët e Bashkisë së Elbasanit si shkollë tepër e kompletuar dhe bashkohore. Nga aplikimi i paketës së re fiskale do të përfitojnë qytetarët me të ardhurat ulta dhe ato mesatare, është kjo deklarata e kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa në mbledhjen e qeverisë. Ekzekutivi miratoi gjithashtu edhe projekt ligjin për shërbimin e jashtëm të Kosovës, i cili do të rregullojë funksionimin e shërbimit diplomatik.
Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha sot në mbledhjen e qeverisë nga aplikimi i paketës së re fiskale do të përfitojnë qytetarët me të ardhurat e ulta dhe ato mesatare. Në mbledhjen e qeverisë është miratuar edhe projekt ligji për shërbimin e jashtëm të Kosovës, i cili do të rregullojë funksionimin e shërbimit diplomatik. Kryeu i qeverisë Mustafa tha se fillimi i zbatimit të paketës së re fiskale, ku është ulur TVSH-ja për produktet bazike, do të jetë në shërbim të zhvillimit ekonomik dhe përfitimit të qytetarëve që kanë të ardhurat e ulta dhe të mesme. Kabineti qeveritar po ashtu ka miratuar edhe projekt ligjin për shërbimin e jashtëm të Kosovës, i cili do të rregullojë funksionimin e diplomacisë kosovare. Zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Hashim Thaçi në prezantimin e projekt ligjit tha se ky projekt ligj harmonizon legjislacionin në fuqi për ministrinë e jashtme dhe shërbimin diplomatik, i cili deri më tani ka qenë ndarë në akte të ndryshme. Projekt ligji propozuar nga Ministria e Punëve të Jashtme qartëson pozitën e personelit të jashtëm e po ashtu qartëson edhe dallimin mes diplomatëve të karrierës dhe shërbyesve civil, të cilët janë të punësuar në ministri. Me anë të këtij projekt ligji, kryediplomati kosovar tha se arritur kriteret për pranim në shërbimin e jashtëm, ndërsa sistemi i gradimit të diplomatëve të karrierës është bërë më i qartë. Ekzekutivi ka miratuar edhe një sër propozim vendimesh të tjera për shpronësimin e disa pronave për ndërtimin e autostradës Prishtinë-Hani-Elezit, si dhe është bërë ndarja e mjeteve financiare për renovimin e një shkolle në komunën e Kaçanikut dhe një konvikti të studentëve në Prishtinë. Vion intensivisht fushata elektorale për zgjedhjet e parakoshme në Greqi, mësohet se diferenca në rezultatin final në zgjedhjet e 20 shtatorit në Greqi do ta bëjë elektorati i votuesve të pavendosur që përbëjnë 15% të totalit, pasi sipas sondazheve rezulton se kundërshtarët janë në pozita të barabarta rezultatesh. Zgjedhjet e parakoshme në Greqi po afrohen ndërkohë që fushata elektorale po zhvillohet intensivisht. Në një takim elektoral në qendër të kryeqytetit grek, lideri i Demokracisë së Re, Evangelos Meimarakis, ka tentuar të josh votuesi tradicional të qendrës së djathtë. Edhe pse ish kryeministri grek Aleksis Tsipras aktualisht i kryeson sondazhet për të riemëruar në krye të vendit, diferenca mes dy liderëve mbetet shumë e vogël. Të shkënjyerit nga kryeministri dërhequr i Greqisë, mbështesin Meimarakis, përmendin cilësitë e tij të mira në të mirë të Greqisë dhe grekëve. Diferencën me rezultatin final në zgjedhjet e 20 shtatorit në Greqi do ta bëjë elektorati i votuesve i pavendosur, që përbëjnë 15% të totalit. Ndërkohë armiqësia politike e rivalitetit mes të majtëve të Syrizas dhe qendrës së djathtë, Demokracia e Re, mbetet në rritje. Ndërkaq në Greqi kanë gjallur shqetësim deklarata ndërkombëtare se zhvillimi i zgjedhjeve të reja mund të shkaktojë vonesa në disbursimin e kostit të radhës të paketës së shpëtimit, por edhe në fillimin e diskutimit për një lehtësim të ri të borxhit grek. Këtë mundësi e përmendi shefi i Departamentit Evropian të Fondit Monetar Ndërkombëtar, Paul Thompson, duke argumentuar me atë që e ka quajtur si një pasiguri të re politike për shkak të shkuarjes parakohe të grekëve në kutitë e votimit. Autoritetet norvegjeze kanë shpëtuar pothuajse 800 emigrant në vështirësi në ujrat e detit Mezde. Në bordin e anijes ishin disa gra, 7 zëna dhe fëmijë të mitur jo më shumë se 3 vjeç. Emigrantët ishin nisur nga brigjet libiane, të gjithë në bordin e një anije të vogël, duke tejkaluar kapacitetin e saj. Ndërkohë qindra pasagjer kanë pritur për disa oresht në trenat e shpejtësisë së lartë Eurostar, pas lajmit se qindra refugjat kishin bllokuar shinat e Kurudës drejt tunelit të Lamanshit në përpjekje për të hipur në bord. Autoritetet norvegjese kanë shpëtuar pothuajse 800 emigrant në vështirësi në ujrat e detit Mezde mëngjesin e kësaj të mërkure. Fillimisht emigrantët janë shpëtuar nga varka e tyre e cila ishte qarë dhe po mbytej në det, për shkak të peshës së madhe mbi të, plot 781 emigrant, e më pas ata janë transferuar në anijen e madhe norvegjese pas kërkesës për ndihmë nga Marina Italiane. Në bordin e anijes, sipas njoftimit zyrtar të UNHCR-s, ishin disa gra, 7 zëna dhe fëmijë të mitur jo më shumë se 3 vjeç. Emigrantët ishin nisur nga brigjet libiane, të gjithë në bordin e një anije të vogël, duke tejkaluar kapacitetin e saj. Komandanti i këtij operacioni, Erling Goldstad, tha se një pjesë prej klandestinëve ishin të plagosur, ndërsa fëmijët ishin në gjendje të fikti nga lodhja dhe mos ushqyerja. Autoritetet norvegjeze i kanë sparkuar emigrantët ilegal duke regjistruar ata në qendrat e pritjes të ngritur enkas për ta. Ndërkohë qindra pasagjer kanë pritur për disa oresh në trenat e shpejtësisë së lartë Eurostar, pas lajmi se qindra refugjat kishin bllokuar shinat e Kurudhës drejt tunelit të Lamanshit në përpjekje për të hipur në bord. Sipas njoftimit të vetë Eurostar dhe pas bllokimit disa orësh, tre nga trenat u nisën drejt Londrës mëngjesin e së mërkurës, ndërsa dy të tjerë u kthyen në stacionet e tyre në Londër dhe Paris.
Eurostar kishte njoftuar më herët në Twitter se po mbante në stacion trenat e saj, pasi shinat ishin bllokuar nga emigrantët në stacionin e Kales, derisa këta të fundit u lëvizën nga policia. Një zjarri i fuqishëm ka shkaktuar vdekjen e 8 personave, mes të cilëve 2 fëmijë në një pallat në Paris mëngjesin e sotëm, sipas të dhënave të para të dëshmitarëve okular. Dy banorë të tjerë të pallatit u hodhën nga dritaret për të shpëtuar, zjarri u përhap në të gjithë ndërtesën nëpërmjet shkallëve. Sipas franceses Le Parisien, e cila citon burimet e ndërhyrjes së shpejtë, mendohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm. Një zjarri i qëllimshëm, siç dyshojnë disa zyrtar lokal, i cili shpërtheu gjatë natës në një ndërtesë të shekullit të 18 në një nga periferitë e Parisit, ka rezultuar në një bilanc tragjik me 8 viktima, prej të cilëve 2 fëmijë. Në vendngjarje kanë ndërhyrë rreth 70 zjarfikës që kanë vijuar për orë të tëra përballjen me flankët. Ministri i Brendshëm francez Bernard Cazeneuve mbriti po ashtu në vendin e incidentit. Zjarfikësit kishin ndërhyrë për të shuar një tjetër zjarr në të njëjtën godinë 2 orë para nisjes së tragjedisë, dhe sipas zyrtarëve hetuesi tashmë po ndjekin pistën kriminale. Skuadrat e zjarfikësve kishin hyrë në aksion pas një telefonate të marrë në orën 2:23 minuta pas mesnatë dhe kishin shuar një zjarr në zonën e shkallëve. Disa prej viktimave, sipas zyrtarëve, kanë humbur jetën për shkak të asfiksimit nga tymi, ndërsa të tjerë pas janë hedhur nga dritaret për t'u shpëtuar flakëve. Në këtë incident janë plagosur edhe 4 persona të tjerë. Flakët kanë nisur në katin nën tokë dhe origjina e tyre është ende e paqartë. Në vendngjarje kanë mbritur gjatë natës edhe kryebashkiakja e Parisit, Anne Hidalgo. Qyteti është në zi, ka thënë ajo, duke saktësuar se ndërtesa ishte në gjendje të mirë para zjarrit. Edhe presidenti francez François Hollande ka shprehur solidaritetin me viktimat e tragjedisë dhe u ka kërkuar autoriteteve të hedhin dritë mbi gjithçka ka ndodhur. Festivali më i vjetër i filmit në botë pritet të nisë në Venecia. Edicioni 72 i atij që vendasit e quajnë La Mostra nisi me 11 ditët e tapetit të kuq, festave dhe premierave. Çdo krahasim me rivalin e tij më të ri, festivalin ndërkombëtar të filmit në Toronto që nisi javën e ardhshme, hidhet poshtë nga drejtori artistik i festivalit të Venecias. Në garë janë 21 filma që përballen për luanin e artë dhe konkurimin nis me Everest, një thriller real në lartësi të madhe. Po bëhen gati edhe përgatitjet e fundit në pritjet e startit sot në mbrëmjet e edicionit të 72 të Festivalit të Filmit në Venecia. Festivali do të startoj rrugëtimin e tij me një mbrëmje gala dhe me një shfaqje të filmit Everest të Baltasar Kormakur, bazuar në tragjedinë e vitit 1996 në malin më të lartë të botës. Në gar janë 21 filma, përfshirë këtu edhe filmin e Tom Hooper, The Danish Girl, me fituesin e çmimit akademik Eddie Redmayne dhe filmin Heart of a Dog të Laurie Anderson. Equals nga Drake Doremus, një film fiction me skena romantike me Kristen Stewart dhe Nicholas Hoult, gjithashtu konkuron në festivalin e filmit me Beast of No Nation, një dram luft me Idris Elba. Regjisori italian Luca Guadagnino vjen në këtë festival me A Bigger Splash, ku ka mbledhur aktorë si Tilda Swinton, Dakota Johnson dhe Ralph Fiennes, ndërsa Charlie Kaufman, shkrimtari i komedisë kult të vitit 1999, Being John Malkovich, këtë herë vjen me filmin Anomaliza. Në garë për çmimin e madh janë regjisor nga Argentina, Kina, Polonia dhe Australia. Black Mass me aktor kryesor Johnny Depp do të shfaqet gjatë netëve të festivalit, i ndjekur nga Go With Me me Anthony Hopkins, Julia Stiles dhe Ray Liotta. Ndryshe nga vitet e kaluara, kritiku i varietes së filmave që shfaqen në Venecia, Jay Wisenberg, beson se këtë herë natyra e filmave është e shumëllojshme dhe kjo e bën atë më interesante. Linja e Venecias këtë vit dhe gara është më konkurruese, përveç se më e shumëllojshme nga vitet e shkuara. Ka pak nga gjithçka, gjë që na jep një perspektivë të qartë për atë çka kinemaja përfaqëson në këtë moment. Ndaj kemi disa filma politik, disa filma romantik, drama sociale, drama familjare, filma shkencor, pra ka gjithçka ndryshe nga më parë, tha kritiku. Këtë vit juria e festivalit do të kryesohet nga regjisori meksikan i famshëm tashmë për filmin e tij Graviteti, ndërsa pjesë e jurisë do të jenë aktoret hollywoodiane Elizabeth Banks dhe Diane Kruger. Edicioni 72 i festivalit të filmit në Venecia do të zgjat për 10 ditë me radhë, starton më 2 shtator deri në natën finale më 12 shtator.
Zonja dhe zotrin të ndëruar, ne këtu e kemi përfunduar edhe prezantimin e edicionit informativ në Radio Televizionin Adrianet. Ju kujtojmë se Televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, Televizionin Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë, me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet. Adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë Televizionin Adrianet Live, kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0522 901 224. E kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ, duke ju falenderuar të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Bashkëmirupafshim dhe shikim të këndshëm programacionit në vijim.